vitamine D, elle est, tiens, les poudres, ça va. Hola! Guardala. Togan, kokaimal. Të thona ti fali me zhvall në rrugës me nal kështu. Ja, s'është marifet. Ja, vllai i madh, s'ka zon marifet. Bo. Bo në rrugës me ja. U zikën të emën nalë për vallë në rrugës kështu. S'mundesh me nalë. Vllai i madh i mirë. Ej. Oh, shit! Tërë nuk e faqët e nuk e. Kërë në shi? Kërë në shi. Çfarë është ajo muzikë dash? O, të o, zemë, në dojë ma. Allaj, Benani, që s'ke nabu kur gjë dhe bes? Zipë së shumë atë nuk. Shkërë 7 sekundë, ajë. Lyrical son. Festimet ja ozavën legendës. Shumë legendë. Këtë ndërshkallosha. Love it, love it, shumë kërkush me my babe. Ishin fillim e ty në festime fillim. Jo, vesh në kohë, kërë në aeroporti i vjetër. Edhe unë e kisha atë kartën e VIP së fillim, më të i mëti. Sa ishin, sa ishin formu pintat në doket? Po ishë pesh festime ishtu du në zizër edhe unë në zizër. Edhe pas shumë kalla blak, ekstrem shumë. E po ashtë ato prit në ramë, pas qëtu po këtë? Apo pres, pas qëtu me mu. Edhe shkum, henëm atë pjesën tjetër, op, sigurime, krejt, është një falë linje. Po, po. Henëm rranë të doma VIP-së atë jetu frit, edhe dhërë me festime në pikafe, për shumë arret. Na thonë edhe VIP-dha në brëkongë, të dhe kërë VIP-dha, jo nada. Oj, që e kortëm kështë e kollë, s'ki që i fërë. Na dhe e mojnë a vetë në brëkongë në VIP-dha, unë të frit në rranë, atë jem more, atë më t'i në rranë. S'ki shka. Shumë cool dhe festime, jam. Shumë. Legenda. Shdukë të qëtë në në. Taj pa! O, loj ma të olë vështë. Ej, rruj, rruj, se. Unë e zdura i ma. Sa la fe, la fe. Sa la fe. Hëtës bre! Hëtës jo, nuk hëtës në nëjë.